Shtetet Bashkuara thonë se në Gaza nuk ka gjenocid. Sipas këshilltarit të sigurisë kombëtare Jake Sullivan, administrata e presidentit Joe Biden nuk i konsideroi vrasjet e palestinezëve në Gaza nga Izraeli në luftën e tij me Hamasin si gjenocid. Ai shtoi se Shtetet e Bashkuara duan të shohin Hamasin të mundur, se palestinezët e kapur në mes të luftës ishin në ferr dhe se një operacion i madh ushtarak nga Izraeli në Rafah do të ishte një gabim. Por Biden, i cili kandidon për zgjedhje këtë vit, është përballur me kritika të rënda nga mbështetësit e tij brenda vendit për mbështetjen ndaj Izraelit. Disa nga ata kritik kanë akuzuar Izraelin për gjenocid. Më shumë se 35.000 palestinezë në Gaza kanë humbur jetën sipas zyrtarëve të shëndetësisë së Gazës.